Faleminderit shumë Kevin për këtë lidhje pak më ndryshe se sa lidhjet tjera të zakonshme. Ndërsa nga Prishtina dhe pas Afrim Muqiqit do të shkojmë në komunën e Pejës, atje ku gjendet kolegja Agnesa për të parë se çfarë ankesa kanë qytetarët atje. Përshëndetje Agnesa dhe linja për juve. Përshëndetje. Po kemi ardhur përsëri në qytetin e Pejës për të shikuar se si po shkon procesi zgjedhor. Për momentin jemi në shkollën fillore Asdreni, ku sapo mbërritëm këtu, një qytetar na afrua rreth disa shqetësimeve që ka hasur në këtë vendvotim. Përshëndetje. A mund na tregoni si keni kryer obligimin tuaj qytetar këtu apo çfarë probleme? Prej mbas luftës unë jam në qëtë shkollë që votoj non stop. U mllefosa pak, se pa dijenin tem, as pa lajmërimin tem, ma kanë çu emnin tash te mu te shkolla e mjekësisë. Unë prej fillimit veç qëtu një votoj, nuk gjindet emni im. Kurrkush s'jep përgjegjësi, kurrkush s'fol, lojnë me qytetarin. Unë edhe shoqen prej pikës tjetër e kum pru këtu, veç me pas ku me votu. Të paktën jon duftë me m'njoftu këta ose KQZ-ja, Ku më kanë çu në pikën caktume për me mu votu, nuk isha veç qytetari une. Hupen 10 vota, une nuk votoj as familja eme. Për sherr tjetër kuj, për dikush vyn me jep përgjegjësi për këtë lojë. Jemi, kemi obligime, jemi me të të vegjël, nuk na takon neve mu em tash. Neve jemi konë të përcaktum qëtu, prej mbas luftës votoj në Asdren, tash në gjejmë të një shku Në shkollë të mjekësisë. As nuk më kanë çu me email adresë diçka apo far mesazhja ku ko me votu. Katastrofë. Veç në endin. Nuk, nuk jam rend, nuk jam i pari. Ish rasti i pestë që po na ndodh qështu. Edhe sot vota eme me 10 vota tjera hupin si qytetar. Nuk përgjigjet hiç, lujnë me neve, nuk di të kujt mi drejtu. Nuk di pse u kanë jep ata bexha. S'ka arsye. Kërkoj falje. Faleminderit që më ndale. Asnjëherë nuk mllefos ashiq, po me qësi sende të parregullta, dikush vyn me marr përgjegjësi. Jo me lujt me qytetar. Ditën e mirë. Pra e pamë që po e pamë ankesën e qytetarit për ndrimin e vendvotimit, kjo është ankesa e dytë, e njëjtë patëm edhe në Klinë. Sipas tyre pra nuk po njoftohen për ndrimin e vendvotimeve. Kaq nga kjo lidhje nga Peja.